Që do të bësh president? Po sepse mos ik në Amerikë, pra po t'isha në Amerikën, me kështë premtuar Bushin në internet, është i knaqur ky shkencëtari, mi tati me pak 10.000 dollarë. Sa një të dytën 50% të presidentit Bush, ajo ka 20.000 dollarë. Thash po, mirë po këta nuk më lejnë. Më kanë shfrytëzuar, jam njëri shumë i përgatitur. Këta kanë marrë një vendim që kur ishte bryja politike që ky, me që është kokë shkencëtari që 19 vjeç, kur mbarova maturën gjimnazi, të mos dalë asnjëherë nga Shqipëria. Kam qenë shkencëtar që i vogël, kur isha 15 vjeç kam dhe mendim që ja shpi Gradaçela. Isha klasë 8. Kur isha në moshën 10 vjeçare ka vajtë njëri u parë nën me mendjen time. Kam qenë me notat mira, një gjimnaz me 10 tani. Po jo, më unë jam njëri toleranti që bisedoj, nuk jam kështu që nxehem në punë kështu, jam njëri i punës. Shikoj, domethënë jam njëri. E po kështu kjo gjendje nuk durohet. Se mua Anglia më kërkon. Amerikanët kishin bërë planin që 5 vjet rreth këtu mësojmë gjuhën, se unë di të anglisht, po e ta vëmë president Amerikës. Spanja thotë ta bëjmë mbretë Spanjës. Unë jam ajo që desh Amerika të markojnë vajzat e Bushit, president, Gjeni dhe Bar, njerë nga tonë, ose që listë në bilë. E po kështu kjo gjendje nuk durohet.